Do t'i diskutojmë gjetjet e barometrit me zonjën Eriz Damo, pedagoge. Faleminderit që jeni në studio. Faleminderit ju për ftesën. Fillimisht, e nisim me grafikën e parë të barometrit. Pensionistët janë pjesa më e varfër e shoqërisë. U shtuar kjo pyetje qytetarëve, 1000 qytetarëve të pyetur në këtë sondazh, dhe 84.7% e tyre janë dakord me këtë pohim që pensionistët janë shtresa më e varfër e shoqërisë. Vetëm 5% nuk janë dakord. Si e shihni këtë mendimin që ka shoqëria, sepse të pyeturit janë të grupmoshave të ndryshme, nuk janë vetëm të moshuar? Në fakt, shikoj në dy dimensione. Dimensionin e parë është ai të cilët kemi dakordtuar gjithë si shoqëri. Pensionet sot janë nën standardin minimal të jetesës, çka do thotë automatikisht që ata janë të varfër. Këtë e thotë edhe raporti i avokatit popullit, absolutisht edhe sondazhet e bëra nga Banka Botërore apo nga institucione tjera, të cilat kanë përcaktuar standardin minimal të jetesës. Për sa kohë që pensionet janë nën këtë standard, automatikisht kisht moshuarit sot janë shtresa më e varfër. Ndërsa nëse do të gjykoj ato 5% që tjetër që pse mendojnë ata se nuk janë të varfër, besoj sepse ata janë anëtar të familjes në të cilën jetojnë të moshuarit, çka do thotë që nuk do ta konsiderohet të varfër sepse ose krasimisht ka familje tjera rreth e rrotull ose të moshuar të tjerë rreth e rrotull, të cilët janë në kushte edhe më të varfëra. Se pra, të moshuarit që ata kanë, dhe mendojnë që nuk janë të moshuar. Që mund të jetë një nga shpjegimet, një nga shpjegimet tjetër mund të jetë që për sa kohë që të moshuarit jetojnë në familje me anëtar të tjerë të familjes, të cilët mundsojnë kushte banese të mira, kushte ushqimore të mira, kushte sociale mjedisore të mira, atëherë absolutisht nuk kam se ta konsiderojnë të varfër të moshuarin që kanë në banesën e tyre, se bën të njëjtën standard jetese me ata vetë. Interesante në këtë sondazh, në këtë grafik, por edhe në grafikët e tjerë që ne do shohim, është ndarja në mendime sipas grup moshave. Për këtë pohim, pensionistët janë pjesa më e varfër e shoqërisë, ka një luhatje moshash. Për grup moshën 18-24 vjeç, mendojnë janë dakord 84.3% të pyeturve. Për grup moshën 25-34, 83% dhe pastaj sa vjen arritet deri në grup moshën 65-75 vjeç, ku 88.6% e të pyeturve janë dakord. Pra të rinjt mendojnë që nuk janë shtresa më e varfër e shoqërisë të moshuarit, ndërsa të mendojnë më pak, po themi, ndërsa të moshuarit sa vjen me rritjen e moshës rritet edhe mendimi që pensionistët janë shtresa më e varfër e shoqërisë. Do ta komentoja në dy drejtime. Në drejtimin e parë janë tërë mbi 83%, kështu që absolutisht pavarësisht moshës, mbi 83% e gjithë shoqërisë këtu mendojnë në mas të madhe bijem dakord. Por te kjo shumica, ndërkohë diferenca, ndërkohë diferenca ndërmjet një të riu 18-24 vjeç edhe një të moshuari 65-75 vjeç i referohet faktit që një njeri ende nuk është ndërgjegjësuar mbi nevoja dhe domosdoshmëritë që ka një moshuar. Do kur them nuk është ndërgjegjësuar me rritjen e moshës, rriten varësitë e të moshuarit për sa i përket higjienosanitareve, domethënë aftësisë dhe kujdesit higjienosanitar, aftësive dhe kujdesit shëndetësor, rriten kërkesat për kujdeset e prua shëndetësor, rritet varësia e të moshuarit për përfitimin e shërbimeve dhe për sigurimin e cilësisë jetesës nga aparaturat, nga mjet mjedisi, nga teknologjia, nga individët. Dhe një moshuar këtë nga viti në vit e kupton ose më mirë është edhe më i ndërgjegjësuar, është dhe më i freksuar mbi statusin e varfër dhe pamundësinë që ka për të siguruar këto të mira apo këto kujdes që i nevojitet. Ndërsa njëri e shikon të moshuarin si gjyshin apo gjyshe, sepse perceptimi mbi moshimin, mbi të rinj, 18 vjeçar sot është gjyshja së gjyshja që ai kanë familje. Dhe gjyshin e së gjyshen e shikon si një njerëz që fal dashuri, sepse janë individë të cilin falen dashuri pa kushte, por këdhelje pa kushte. Nuk e shohin si personin që duhet të cilë lekët në shtëpi gjyshin apo gjyshen. Po vetëm kaq. Po të rinj sot marrin lekë nga pensionistët. Un kam, nëse mund ta ndaj eksperiencë personale, prindërit e mi janë pensionistë, fëmia im merr lekë nga pensionistët, sepse ata edhe atë pak kursim që kanë, janë gati ta japin, dhe kryesisht që japin nipërve dhe mbesave. Kështu që në perceptimin e një të riu, për sa kohë që ti ke mundësi të më japësh mua dhurata, ti ke vetë mjaftueshëm që më jep mua. Ndërkohë është e kundërta, të vetmen gjë që kam po ta jap ty. Kështu që edhe ndryshon perceptimi i marrjes dhe i dhënjes së dhuratës ndërmjet të moshuarit, gjyshit dhe gjyshes dhe të rriut në familje, kjo i bën ndoshta ata të mendojnë që nuk janë ndaj të varfër sepse janë duke. Për sa kohë u bën dhurata nipërve. Dhe prindërit nuk i bëjnë. Një shpjegim, ndoshta mund të jetë ky një shpjegim, po kam përshtypjen ndërgjegjësimi mbi nevojat e moshës. Ky është diferenca në vlerësim. Pohimi i radhës është që ju është drejtuar 1000 anketuarve në këtë sondazh, është personat e moshuar janë të varur nga fëmijët e tyre. 63.7% e të pyeturve janë dakord, 13.7% nuk janë dakord, 22.6% janë neutral.
Dhe nëse shohim si pas gjinis, ata që janë dakord, janë meshkuj në 66% të tyre, ndërsa femra në 61.4% të tyre, dhe si pas grup moshave, ka luhatje grafiku si pas grup moshave, grup mosha 65-75 vjeç është 62.2% dakord, që të moshuarit janë të varur nga fëmijet, ata që janë 55-64 që nuk kanë dalë akoma në pension, mendojnë që nuk janë dhe aq të varur nga fëmijët e tyre, por sërish sepse është janë ende aktiv, sepse grup mosha 55-64 është grup mosha në prag daljes pension. Çka do thotë që janë individë të cilët janë ende aktiv. Dhe kur them që janë ende aktiv, funksionojnë. Që nuk e kanë menduar se do të jenë të varur nga fëmijët e tyre kur dalin pension. Kanë aftësi funksionale maksimale. Dhe kur them kanë aftësitë funksionale, do më thonë kujdesen vetë për vetën, bëjnë vetë pazarin, kujdesen vetë për ushqimin e tyre, mbajnë vetë marrëdhënie, nuk kanë ekzigjenca shëndetësore, kanë aftësitë vend të marrin mjekim apo të vend bëjnë analiza dhe kontrolle mundshme, kështu që ata e shikojnë ende jetesën të pavarur. Mund të kenë dhe të ardhurat, sepse mund të jenë ende në marrëdhënie pune, kështu që nuk shikojnë ndonjë varësi. Ndërkohë, me rritjen e moshës, aftësitë funksionale bien. Edhe nëse do aftësitë funksionale i referohen faktit që të moshuarit sot qoftë pasit konjunktive, njohse dhe reaguse të të moshurve reduktojnë, qoftë aftësit fizike të tyre, diferencat ndaja në fizikun e tyre, janë të ndjeshme, prezenca e smundjeve gjithashtu që rëndon situatën. Dërsa do shikoj që janë të varur nga fëmijët e tyre, perceptimit ose varësia, nga duhet jetë varësia, janë varur nga shoqëria ose janë varur nga fëmijët e tyre, unë këtë do ta gjykoja pak në një dimension edhe më të madh. Ne pranojmë varësinë e të moshuarve ndaj familjeve. Unë nuk e diskutoj që familja është institucioni bazë i cili duhet kujdeset për gjenerata. Dhe në fakt ky është morali i shoqërisë. Ne duhet kemi ndjeshmërinë dhe duhet ndjejmë përgjegjësi për gjeneratën tjetër që po na vjen dhe absolutisht për gjeneratën që po sjellim në jetë. Kështu që kjo është një domosdoshmëri për ndërtimin familje dhe ndërtimin e vlerave familjare. Ndërkohë, ne duhet kërkojmë, ose ne jemi shoqëri e zhvilluar dhe duhet ndërgjegjësohemi që për një jetesa më të mirë, ai nuk duhet bëhet barrë për familja. I shtron presion një moshuar i varur nga familja, i shtron presion familjes. Shton barrën e familjes. Familja shqiptare e sot përballet me shumë sfida. Një nga sidomos tani pas krizave, sfida më e madhe janë sfidat ekonomike. Kështu që absolutisht to kësajt krize ekonomike, shtoj dhe presionin e brëndshëm familjar, që vjen nga kujdesit e ishtuar, sepse kujdesit për një të moshuar është një kujdes 24 orë, nuk është një kujdes me tuna, sepse situata atyre shëndetësore, ose statusi që ata janë, kërkon kujdeset e gjatë natës. Do më thonë, kthehet natyrshëm nga një burim afeksioni në familje, një moshuar, kthehet në një burim stresi. Kështu që ne duhet minimalisht, ne si shoqëri, duhet të ndërtojmë politika që t'i japin frymarrje familjes. Nuk po them për kujdes rezidenciale afatgjatë, po them për çfarë do lloj forme kujdesi, afat shkurtër, qëndrimi në një qendër ditore, largimi për një javë, për dy javë moshuarit nga familja, nga banesa ku jeton bashkë me anëtarët e tjerë të familjes, në mënyrë që familja të çlirohet, të marrë frymë, dhe të mos ta shikoj varësinë si një formë detyruese, po ta shikoj si një formë bashkëtese. Prandaj them që kjo varësia nga fëmijët, jam totalisht dakord me raportin edhe absolutisht që janë të varur, sepse ne e thamë që janë të varfër, dhe posa ko që ti je i varfër, ka pritshmëri që ti t'jesh i varur nga familja, sepse je gjallë dhe je duke jetuar, kështu që dikush është duke të mbajtur, ndërsa varësinë unë duhet të shikoja në këtë dimensionin tjetër, të ndalojmë, të shikojmë që çan norme varësie dhe perceptimi mbi varësinë është mbi 60%, domethënë perceptimi në të gjitha grup moshat është mbi 65%, domethënë nuk është detyrim i familjes, është detyrim kujdesi, absolutisht, është detyrim mirëqenia, është detyrim afeksioni, por nuk është detyrim mbytja e familjes dhe jetesës familjare për të kujdesur për të shoqërinë. Do ta shohim si e shohin grup mosha të ndryshme si janë përgjigjur për a është barr për shoqërinë një moshuar. Por fillimisht ndalemi te një pohim tjetër. Janë pyetur lidhur me të ardhurat të anketuarit. Kemi marrë ata që kanë bërë barometrin, hartuesit e pyetjeve kanë marrë një shifër të mirë se nuk ka pension. Shumica pensioneve janë 30.000 lek, por janë pyetur me të ardhurat deri në 30.000 lek. Një pensionist bën një jetesë me cilësi të mirë në Shqipëri. 54.9% janë dakord, 17.3% nuk janë dakord, 27.8% janë dakord. Dhe nëse e shohim sipas grup moshave,
Grup mosha me nivelin më të ullët të dakordësis për këtë pohim është grup mosha 18-24 vjeç me 23.8%, ndërsa grup mosha me nivelin më të lartë të dakordësis janë grup mosha 65-75 vjeç me 59.1% dakordësi. Që çfarë do të thotë kjo? Dakordsoj me elementin e parë. Një pagesë 30.000 lek, një pension 30.000 lek në muaj, në disa raste është gati dy fishi i pensionit aktual, tre fishi mesatarish i pensionit social në vendin tonë, sepse kemi të moshuar që me 7.000 lek në muaj, 7.500 lek në muaj është pensioni social, kështu që automatikisht është tre fishi të ardhurave që ata marrin. Me një dyfishim, po e lëm, me një dyfishim të ardhurave që pensionistët kanë, ata perceptojnë veten si një cilësi jete të mirë. Kjo do parë në dy dimensione. Në dimensionin e parë, perceptimit moshuarve, në dimensionin e parë i referohet faktit që sigurisht unë do kem mundësi të blej dy fishin e shërbimeve apo të mirave që unë kam mundësi të blej sot. Do më thënë, do kujtesen vetë për veten time dhe kjo sigurisht do më ndikojë në cilësinë e jetës. Ndërsa elementi dytë, në fakt përsa i përket cilësisë jetës, elementi dytë i referohet që cilësia jetës nuk është e varur drejt për drejt nga të ardhurat. Dhe dua ta ndaloj dhe ta sqaroj këtë koncept. Para 8 vjetësh kam bërë doktoraturën në fushën e gerontologjisë dhe jam fokusuar në mënyrë drejt për drejt cilësisë jetës. Dhe cilësia e jetës mbatur në 5 komponente. Në kundërshtim me pritshmëritë e mia, dhe unë mendoja se pensionistët do ta kishin lidhur në mënyrë drejt për drejt cilësinë e jetës tyre me të ardhurat, dhe po flas për të ardhura edhe më minimale se që janë sot, në kundërshtim me pritshmëritë ata nuk e lidhen. Pse? Sepse perceptimi i moshuar mbi cilësinë e jetës ishte marrëdhënia, intensiteti i marrëdhënies dhe cilësia e marrëdhënieve. Ata ishin të dëshiruar për marrëdhënie të mira. Dhe kur them që ishin të dëshiruar për marrëdhënie të mira, ata kërkonin kontakt, sa më shumë kontakte, sepse ndiheshin të izoluar. Kërkonin kontakte, kërkonin dashuri nga familjarët dhe jo dashuri në nocionin e të mbajturit në familje, ishin të ndërgjeshëm që nuk kam se të mbajnë në familje, por duhet të kujdesen her pasere, të pyetit, të telefonosh her pasere, të marrë shmëndim her pasere. Pra një jetë e mirë për të moshuarit, si pas studimit tua, ishte që ata të kishin kontakte me sa më shumë njerës dhe të takonin sa më shumë njerës dhe të ndjeshin të vlerësuar nga shoqëria. Dhe kur them të vlerësuar nga shoqëria, ata nuk, ne sot flasim për të moshuarit, ne bëjmë sot politika për të moshuarit, ndërkone nuk pyesin vetë moshuarit çfarë duan. Ose më mirë nuk kemi studime, se nuk bëhet politikë bërja pa të dhëna dhe pa studime konkrete. Ne nuk kemi studime të cilat targetojnë çështjen për cilën të ndërmerë politikën. Dhe nëse për një të moshuar, intensiteti marrëdhënieve, krijimi klubeve, ne sot nuk kemi klube të moshuarish. Një nga detyrimet e të planit mbi moshimin, plani moshimit është miratuar në 19-ën, është 2024, sot jemi në vitin 23. Një nga detyrimet e planit mbi moshimin është pikërisht ndërtimi i klubeve të moshimit. Nuk besoj se asnjë njësi bashkiake sot ka ndërtuar dhe ka vëmendësuar klubet e moshimit. Absolutisht kemi 2-3 qendra ditore, po janë pamjaftueshme për numrin e të moshuarve që ka sot Shqipëria. Kështu që jo vetëm kaq, po ata mund të jenë dhe mund të përdoren fare mirë për transmetimin e vlerave ndërmjet brezave. Një element që të moshurit para tyre e kam pasur, ndaj dhe them, krahasueshmëria mbi cilësinë e jetës të të moshuarve aktual dhe të moshuarve sa i do krahasohet, dhe do krahasohet me të moshuarit e një brezi më përpara, sa ata që do vinë nuk i njeh. Kështu që nisëm nga statusi që kam pasur të moshuarit e një brezi më përpara, me statusin social që kanë të moshuarit aktual, ta absolutisht e ndjejnë veten pavlerësuar. Dhe kur them e ndjejnë veten pavlerësuar, e ndjejnë jo në vlerësim drejt për drejt, po si një barrë për shoqërinë. Po, jo vetëm si një barë, po edhe si një mbyllje jo dinjitoze ciklit jetuarit. Kjo është edhe me dhimshme. Dhe të kjo, ndalemi të kjo barë, një pesh për shoqërinë. I kemi pyetur të anketuarit në barometrin, lidhur me këtë pohim. Personat e moshuar janë pesh për shoqërinë dhe përgjigjet kanë qenë shumë interesante. Është ndoshta ndër të rallat pyetje të barometrit që kjo shtylla e tretë e neutralve del më shumë se sa dy kolonat e tjera e atyre që janë dakord apo nuk janë dakord. 54.7% e të pyetërve janë neutral, 26.5% e të pyetërve nuk janë dakord që personat e moshuar janë barë për shoqërinë dhe dakord janë vetëm 18.8% e të pyetërve. Nëse e shohim si pas grup moshave dakordsinë, në grup moshën 18-24 vjeç, vetëm 10.6% e të pyetërve janë dakord, dhe me rritjen e moshës rritet edhe përqindja e dakordësisë, derisa shkojmë te grup mosha 65-75 vjeç, ku 28.9% e të pyetërve janë dakord.
Do diskutojmë për 18-ën me që aty starton 18-24. Jo, diskutojmë fillimisht për këtë për neutralitetin. Pse shumica nuk preferojnë të përgjigjen? Mua më bëhet qefi që shikoj këtë përgjigje. Dhe them gojën plot që më bëhet qefi që shikoj këtë përgjigje, sepse ne jemi ende një shoqëri dinjitoze. Dhe kur them që jemi një shoqëri dinjitoze, ne kemi ende ndjeshmërinë për brezin. Domethënë, kur diskutojmë moshurit, ne diskutojmë si një njerëz të afërm tonit, nuk e diskutojmë si dikush në cilën unë nuk kam përgjegjësi, çka do thotë që nëse jam neutral mbi këtë çështje, do thotë që unë kam shpresë që kjo shoqëri mund të shpenzoj kosto dhe mund të shpenzoj burime për mos ta konsideruar moshimin barr, por për ta konsideruar moshimin një cikël normal jetese. Kështu që të startojmë me bashkëtesën. Nëse ndalemi te grupmoshat, grupmosha 18-24 vjeç e sheh më pak barë të moshuarin se sa vetë të moshuarit e shohin vetën e tyre në shoqëri. Pse ndodh kjo? Pse ndodh kjo? Sepse një i moshuar e kupton tashmë dhe është ndërgjegjësuar tashmë sa i varur është nga shërbimet që shoqëria ofron për të. Ndërsa një i ri nuk ka dieni dhe nuk është ndërgjegjësuar mbi tipologjinë e shërbimeve, tipologjinë e nevojave, tipologjinë e mbështetjes që një moshuar merr. Për një të ri, një që nuk e shikon një të moshuarin për një barë, e shikon moshimin si një cikël normal të jetuari. Kështu që ça barë kujt po i bëhet barë, shoqërisë, sepse tek e fundit ai është duke u bërë barë prindërve të mi. Domethënë ata ish brezi i rreth të 40-tave, është ai i cili ndjen barë e të moshuarit. Nuk e ndjen barën të moshuarit shoqëria. Kur do e ndjen të barën të moshuarit shoqëria? Barën e moshimit shoqëria do e ndjen të kur do kishte diversifikuar tipologjin e shërbimeve në dispozicion të moshuarve. Unë fola, edhe kur themi që një moshuar, edhe pse një moshuar e konsideron pikërisht pesh për shoqërin prezencën e ti, sepse e i e kupton sa shumë duhet të shpenzohet për të trajtuar në mënyrë dinjitoze të moshuarit. Ai e kupton sa shumë duhet shpenzoj shoqëria sot në mënyrë që të krijoj facilitetet maksimale për moshimin. Ne para 10 vjetësh kemi pasur një nismë globale e cili ishte të moshohemi në mënyrë miqësore, dhe kur themi në një mjedis miqësor, dhe kur themi këtë do të thotë që të gjithë njësitë bashkiake, absolutisht gjitha qeverit duhet të merrni në konsiderat nevojat e moshimit, kur ndërtoni rrugët, kur i ndriçoni ato, kur ndërtoni banesat, kur ndërtoni bllokët e reja, mjediset e përbashkëta, hapësirat e nevojshme, po pse jo edhe klubet ose ku dëgjon peshinat e moshimit që sot nuk ekzistojnë. Ndërsa kur diskutojmë pastaj për domosdoshmërinë e ofrimit shërbimeve për të moshuarit, unë dua të sjell në vëmendjen tuaj dy elemente të cilët ende mungojnë sot në sistemin politik bërës në vend. Elementi i parë është kujdesi afatgjat. Një pjesë të moshuarve ose sa me rritjen e moshës dhe mbi 85 vjeç, domethënë sot kemi kaluar nga gjenerata e tretë në gjeneratën e katërt, që është një moshë ose një fashë shoqërie e cila ka ekzigjenca të reja nga ato që ne kemi njohur deri dje. Dhe me rritjen e moshës, sigurisht shkenca ka bërë zhvillimet e veta dhe është rritur rjedhjacia, me rritjen e moshës, tipologjia e shërbimeve për cilët moshuarit kanë nevojë diferencon. Një nga shërbimet, dhe ata sigurisht që smurën ose shkenca më thotë që prezenca e smundjeve degenerative të të moshuarit rritet me rritjen e moshës. Dhe një moshuar mbi 80 vjeç ka paaftësi të cilat nuk kanë mundësi të rikuperohen. Çka do thotë? Kanë nevojë për kujdes afatgjat. Çka do thotë një kujdes afatgjat? Do thot një kujdes në banes, apo do thot një kujdes në qendër rezidenciale. Të dyja dimensionet, edhe dimensioni komunitar, edhe dimensioni rezidencial, janë të dyja dimensionet. Të pa prekura në politikën tonë. Edhe kur them të pa prekura, ne sot nuk kemi as mjek shëndetit të cilët targetojnë çështjet shëndetësore për të moshuarit, në dy vite, në 2-3 vite me këtë progresion që kemi në ditët e sotshme me normën e lishmërisë dhe me normën e migracionit, në 3 vite të ardhshme, numri të moshuarve do barazoj numrin e fëmijëve. Çka do thotë? Kaq mjafton për të thënë që nëse do kemi dy grup mosha me peshë të njëjtë, edhe përgjegjësia sociale për kujdesin duhet të jetë e njëjtë. Çka do thotë? Në kemi spital pediatrik, duhet kesh spital gerontologjik. Absolutisht. Nëse ke çerdhe kopshe, shkolla për fëmijët, absolutisht do kesh klube, kujdes në shtëpi, kujdes në banes, kurse profesionale, të dedikuara të moshorit.
Këto janë dy detyrimet emergjente që ne as nuk e diskutojmë në ditët e sotshme dhe as nuk i sjellim në debat, domethënë, kur do jenë. Pa ato duan organizuar që sot, duan ndërtuar që sot në mënyrë që kur të shoqëria të arrijë këtë strukturë që pritet të arrijë me këto nivel lindshmërie dhe emigrimit të jemi gati. Këto shërbime të jenë funksionale dhe i moshurit i ketë lehtësisht aksesueshme. Kështu që i moshuri vetë konsideron sepse e parë punës njerëz është në fund të jetës dhe ka grumbulluar ekspertizën, eksperiencën, ndërgjegjësimin maksimal. I ka kaluar gjitha këto fazat që këta 18 vjeçarët nuk i kanë kaluar, i kanë përpara për të kaluar. E di si është kur je 18 vjeç, e di si është njeriu kur është 50 vjeç dhe e kupton si është kur je i moshuar. Dhe kupton çam probleme shka tashmë, ça pamundësi shka tashmë që nuk i kishte në 20 vjeç. Qoftë pamundësitë motorike, të lëvizshmërisë, tashmë i ka çtuar. Kështu që absolutisht ky është i ndërgjegjshëm mbi peshën që kanë në shoqëri dhe absolutisht është i përgjegjshëm mbi kostën që kanë këto shërbime. Kam dhe disa grafik të fundit që dua t'i kalojmë shpejt e shpejt se nuk kemi shumë kohë. Grafiku i radhës na njeh me pohimin, është drejtuar ky pohim të anketuarve. Personat e moshuar nuk respektohen në ditët e sotme. 59.3% janë dakord. 10.5% nuk janë dakord, 30.3% neutral, sërish e lartë është shifra e neutralve. Dhe nëse e shohim sipas grup moshës, përqindja e dakordësisë tek të rinjt është më e ulët dhe përqindja e dakordësisë tek të moshuarit është më e lartë. Përkatësisht 47.5% e 18-24 vjeçarëve dhe 72% e 65-75 vjeçarëve. Nëse do t'i krahasojmë të dyja së bashku, vërtetohet ajo që grafiku dytë na thot, vetë moshurit e perceptojnë veten e vet sikur nuk janë të respektuar në shoqëri. Dhe çfarë do të thonë të respektohet një individ, unë ti dhe secili nga ne, minimalisht respekti starton me trajtimin me dinjitet. Dhe kush është një trajtim me dinjitet, të mos jepet pensioni si lëmosh, ky është një trajtim si dinjitet, të mos jepen shërbime shëndetësore si një bamirësi, ajo është një e drejtë. Që këtu fillojnë të paktën dy shërbimet bazë që marrin të moshurit, që këtu duhet filluar dinjiteti në ofrimin e shërbimeve. Apo zbatimi të drejtës dhe perceptimi si një drejtë për marrjen e kësaj shërbimi. Kështu që absolutisht të moshurit sot mendojnë se nuk trajtohen me respekt, sepse edhe vendi që ata zënë në shoqëri është shumë herë më i vogël se vendi që zini të moshurit para tyre, edhe vëmendësimi që ata kanë ose kujdesi që shoqëria tregon ndaj tyre është më e ulët dhe absolutisht familja ka ndryshuar strukturën e saj, kështu që edhe roli që ata kanë. Po pse të rinjt mendojnë që të moshuarit respektohen në ditët e sotme? Janë kjo grup mosh që i respektojnë? Sepse janë për shembull 18-24 vjeçarët janë ata që ende kanë të freskët kujtimin e gjyshërve apo ende jetojnë me gjyshërit dhe i respektojnë pse të rinjt kanë këtë perceptim për të moshuarit. Se për perceptimin e një të riu, respekti ndaj të moshuarit është mënyra se si vetë të rinjt sillen me të moshuarit. Dhe jo struktura që shoqëria ka ndërtuar për moshimin. Kështu që një ri mendojnë që për sa kohë që ne kujdesemi, bëjmë përgatisim ushqimin për të moshuarin, e shoqërojmë në vizitat mjekësore të moshuarit, kjo është një formë respekti, thonë ata. Kështu që sigurisht që ne jemi duke respektuar. Apo kanë takimet kuptim të ndryshëm për respektin të rinj dhe të moshuarit. Për respektin, ndërsa një moshuar moshuarit kanë në mendje respektin mënyrën se si ata kanë trajtuar prindrit e tyre dikur. Sepse ky 18 vjeçari sot nuk i ka parë brezin e mëparshëm të moshuarve. Nuk ka parë brezin e gjyshërve tan. Domethënë statutin që kishin gjyshrit tan në mbledhje familjare. Ku fliste gjyshi në mbledhje familjare, gjithë familja heshtet. Dhe me që dole këtu, te mbledhjet familjare, pyetja e radhës është, të moshuarit duhet ndëgjuar për problemet e sotme brenda familjes? 91.7% e të pyeturve janë dakord, vetëm 1.5% nuk janë dakord, 6.8% janë neutral dhe të rinjt janë ata që mendojnë më shumë se gjyshrit dhe të moshuarit duhet ndëgjuar, me 93.1% të tyre. Shifra me ullët është të grupë mosha 35-24 vjeç me 89.7% të tyre dhe të moshuarit vetë mendojnë në 92.3% të tyre që të moshuarit duhet ndëgjuar për problemet brenda familjes. Po kjo më bën përshtypje që 93.1% të rinjve mendojnë që të moshuarit duhet ndëgjuar për problemet e familjes dhe mbi 90% të gjitha grupë moshat janë dakord. Jam e kënaqur që shikoj këtë grafik. Dhe kur them që jam e kënaqur, unë besoj se kemi mundësi dhe kemi shansi me këtë grup të rinjsh sot ne të kemi një moshim të suksesshëm nesër. Jam e gëzuar që 93% të rinjve sot dhe të rinj janë 18 vjeçarët, 18-24 vjeçarët, besojnë në eksperiencën, në ekspertizën dhe absolutisht në mençurinë e një të moshuari. Ne e dimë që me kalimin e viteve dhe me
për jetimin e ngjarjeve dhe eksperiencave të jetës, ti ke mundësi të flasësh pak, po të flasësh sakt. Kështu që këtë na e ofron një moshuar. Mençuritë e të moshimit janë ato të cilët bëjnë një familje të ekzistojë gjatë, të shmangi tensionet ose presionet që i vinë nga jashtë dhe të vëmendësohet në disa vlera të cilat shpesh i harrojnë. Kështu që më vjen mirë që një moshuar e ka kuptuar, një i ri e ka kuptuar rolin që ka moshimi. Më vjen keq në fakt kur një 35-44 vjeçar mendojnë që nuk duhet ta dëgjojmë dhe shpikërisht ajo që unisa ose paktën prekën pak në fillim, 35-44 është mosha e cila aktualisht ofron kujdes për moshimin. Dhe ajo dhe fakti që kjo grup mosh mendon se nuk duhet i dëgjojmë të moshurit, sipas mendimit tim, do të thotë se ata janë të lodhur nga prezenca e moshurve. Domethënë është një mosh fash. Por sërish është 89%. Po në raport me të rinjt, ndryshon vetëm 3-4%. Që mund të jetë edhe marzhi i gabimit. Por kjo ulje të paktën, nëse më duhet ta gjykoj që kemi një ulje, mund të jetë për ata të cilët ofrojnë shumë kujdes për të moshuarit dhe janë të konsumuar nga ofrimi i kujdesit. Kur vjen puna te problemet e sotme që ka vendi, a duhen dëgjuar të moshuarit për problemet që ka vendi? 74.7% janë dakord, 9% nuk janë dakord, 16.3% janë neutral. Problemet që ka vendi janë sot dinamika, janë sot dinamika të reja. Dhe kur themi dinamika të reja, shoqëria sidomos pas krizës me koronon, në gjitha shoqërit ka ridimensionime. Kur themi ka ridimensionime, vetë shoqërit janë duke vujtur atë efektin pas krizë dhe janë duke u ridimensionuar në standarde të reja shoqërore. Çka do thotë që njohurit dhe eksperienca e të moshuarve, mbi sfidat e sotshme shoqërore, është pak më limituar. Do më thënë, nuk kanë më njohurit mbi tregusin ndërkombëtar. Kështu që ndoshta kjo vjen dhe pyetja fundit është shumë interesante. Jam pyetur nëse duhet të dëgjojnë këshillat e tyre në familje, duhet të dëgjojnë këshillat e tyre në drejtimin e vendit dhe mbi 70% dhe mbi 90% përgjithsisht janë dakord që të dëgjojnë këshillat e tyre, ama nëse do t'i kishin drejtues në pozicionet e tyre të punës, do ta shohim se janë përgjigjet. Sa e pranueshme është për shumicën e shqiptarëve që një moshuar i kualifikuar, 70 vjeçar, të jetë drejtori i tyre. Pra duam t'i dëgjojmë këshillat e tyre, ta themi kështu në mënyrë të përgjithshme, po jo t'i dëgjojmë direkt në punë. Vetëm 23.8% e të pyeturve e cilësojnë të pranuesh me një drejtor 70 vjeçar, 42.1% disi të pranueshme dhe të papranueshme 32.1% të tyre. Që kjo i vënë në pikpyetje dhe ato grafikët e parë. Po mund t'i vëri në pikpyetje grafikët e parë në mendimin që nëse ti thuaj që ai është një respektuar, në momentin që ti mund ta tregosh respektin profesional, dyshohet. Domethënë këtu nuk kemi një tregus të respektin profesion, thon kështu, ose në drejtim menaxhim, me që pas kërka ka qafsi. Apo nëse duhet të trajtohet në mënyrë dinjitoze, ne këtu nuk kemi në një trajtim dinjitoz. Unë besoj se shumë shpejt kjo shifër do ndryshojë, sepse eksperiencat e sotshme të kompanive tuaja nuk kanë një mosh dalje në pension. Çka do thotë që edhe një moshuar, në moshën 70 vjeçar, mund të drejtojë. Po pse nuk kemi kaq pranues ne për drejtimin, sepse në kundërshtim me perceptimin, ne jemi diskriminues ndaj moshës. Ne si nuk kemi bërë studime në këtë drejtim, por të paktën gjë e parë që mund të them me këtë grafik është diskriminimi ndaj moshës. E çon si ka mosha në drejtim, aftësia është ajo që duhet bëjë diferencën. Vetë fakti që ne nuk e pranojmë do të thotë që pushimet e mia është ajo që ne aftësitë e një individi lidhim drejt për drejt me vitet që ai ka. Edhe këtë e kemi edhe për të rinjt, sigurisht, dhe për një të ri drejtor nuk do ishim dakord, kanë për shtëpinë dhe për një të moshuar. Këto vitet për shkak të do ishte shumë interesante ta shikonim si do ishte në politikë kjo, ai duam të moshuarit të na drejtojnë, po do ishte temë më e gjerë se kaq. Do kishin mundësi të bënin ca politika të mira për veten. Sa mirë do ishte që ata të ishin pjesë e vendimarrjes në mënyrë që çfarëdo lloj vendimi politik të kalonte me vëmendësimin e çështjes së tyre. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studio dhe diskutuam bashkë grafikët e barometrit. Kënaqësi.